Jemi diskutime dhe me kohë me... Ministri për pushtetin vendor Bledi Çuçi hynte kata njerëz në kabinetin Rama që përkrah idenë e një bashkëqeverisje tjetër 4 vjeçare me LSI-n. Por formati i qeverisë të ardhshme që do dalë nga ky koalicion do të varet sipas tij nga performanca e secilës force në 18 qershor. Shanset provohen në terren, secila forcë politike garon në siglën e saj. Formati i qeverisës do vendoset nga performanca e çdo partie në zgjedhjet e ardhshme të zgjedhjeve të ardhshme parlamentare. I deleguari i PS-s për organizimin e zgjedhjeve në qarkun e Gjirokastrës ndan absolutisht mendim të kundërt me deputetin e LSI-s në këtë zonë, Vangjel Tavon, për punën e policisë. Madje sipas tij, deklaratat e ish-ministrit nuk i shërbejnë mbarvajtjes së koalicionit. S'kam një koment veçantë, ato janë emocionale. Unë mendoj që nuk i shërbejnë në përgjithësi një klime të qetë funksionale koalicionit. Pavarësisht nga roli që do të ketë PS, LSI dhe PDU në qeverinë e ardhshme, një gjë nuk do të ndryshojë. Ministrave do të duhet të lënë sërish mandatin e deputetit. Kodin e etikës të qeverisë, një nga pikat kryesore është pikërisht kjo gjë që vullnetarisht ne japim dorëheqjen nga parlamenti, pra heqim dorë nga mandati për t'ju bashkuar qeverisë. Ky kod është ende në fuqi. Përderisa ky kod do jetë në fuqi, besoj se çdo njeri ka vullnetin për ta zbatuar. Aktualisht në kabinetin Rama ka vetëm dy ministra që mbajnë mandatin e deputetit. Ato janë zëvendësimet e fundit, Blendi Klosi dhe Petrit Vasili.